Përshëndetje të gjithëve. Sot kemi kaluar në vendim Shëndet Ministrave projekt ligjin për rishikimin e ligjit për të drejtën e autorit dhe të drejtat e tjera të lidhura me to. Kjo ka qenë një kërkesë e Komisionit Evropian për parafrimin e të gjithë pjesës së kapitujve që lidhen me integrimin evropian. Ministria e Kulturës ka qenë pjesë e një prej kapitujve. Kemi arritur të sjellim nëpërmjet këtyre ndryshimeve ato kërkesa që lidhen me veprat pa autor, një kapitull ky i cili kishte ngelur, po themi, pa udhëzimet dhe pa direktivat e duhura në ligjin e miratuar në 2016-ën. Ndërkohë, Ministria e Kulturës gjatë kësaj periudhe ka zhvilluar shumë konsultime publike si me target grupet, pra vetë autorët, artistët që përfitojnë nga drejta e autorit, por njëkohësisht edhe me agjencitë e administrimit kolektiv. Kemi arritur bashkarisht me ta që të dalim në konkluzione dhe të pikave të tjera që kanë nevojë për ndryshime në ligj dhe i kemi sjell këto jo vetëm si për afrimi pra i Komisionit Evropian, por edhe për të zgjidhur problematika që kemi hasur në këto vite që nga 2016-a në zbatimin e ligjit. Ne do të vazhdojmë në bazë edhe të ligjit, të cilin do ta kalojmë në parlament, do të vazhdojmë me udhëzime të tjera që lidhen si me vendim të Këshillit Ministrave që do të sjellë risi për sa i përket mënyrës së ndarjes së përqindjeve aty ku ka pasur përplasje midis agjencive kolektive, si dhe të mirë organizimit të SUADës, për të pasur mbi të gjitha shmangjen totale të konfliktit interesit, përplasjen e mbivendosjes së kategorive të ndryshme të artistëve, të cilët deri tashti në ligj nuk ishin gjetur afrimin e duhur për të gjetur zgjidhjen e tyre dhe jam shpresë plot që me këto hapa që do të ndërmarrim dhe ndër muajt në vijim do të kemi një zgjidhje të atyre problematikave të cilat mbi të gjitha janë problematika të artistëve dhe të përfaqësuesve të tyre. Faleminderit.